Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Allahun Azza wa Jalla falenderojmë dhe dërgojmë salavate dhe përshëndetje tona pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij besnik, sahabëve dhe gjithë atyre besimtarëve që e pasojnë rrugën e këtij pejgamberi. Po ashtu e falenderojmë Allahun subhanahu wa taala, i cili na bën të mundur të takohemi në këto tubime ku Allah subhanahu wa taala e lëshon kënaqësinë e vet, mëshirën e vet, tubime në të cilat shpresojmë se prezantojnë edhe melek dhe bëjnë istikfar për neve, tubime në të cilat shpresojmë ne se nuk ndahemi prej këtyre përpos Allahu veç na i ka falë gjunahët. Po ashtu e falenderojmë Allahun që na i bën të mundur të flasim fjalë të mira në botë, mund të hasish në njerëz që krenohen kur flasin për personalitete të ndryshme, qoftë nga historia, qoftë nga koha bashkëkohore, për ndonjë të shquar, qoftë ai antar i partisë apo ndonjë shkrimtar apo ndonjë personalitet i shquar. Megjithatë ne falenderojmë Allahun dhe mburemi dhe krenohemi që Allah subhanahu wa taala na bën të mundur me fol për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për sahabët, për këto njerëz të cilët kanë sakrifikuar për këtë din. Edhe ne sot, domethënë, elhamdulillah, i takojmë këtij vargu të besimtarëve, jemi pas 14 shekujve e vazhdojmë islamin duke e mbajt në fundamentet e këtij dinit, ashtu siç Allah subhanahu wa taala para 14 shekujve ka zbrit, edhe na mundohemi ashtu ta mbajmë me emanet të madh, edhe kështu inshallah deri në ditën e gjykimit. Sonte me radhë inshallah do të flasim për sahabin e shquar Bara ibn Malik, i cili pothuajse të gjithë biografia e tij lidhet me një çështje. Edhe është xhihadi në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Ky sahabi është vllau i Enes ibn Malik. Enes ibn Malik, nëse ju kujtohet, ka qenë shërbëtori i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Bara ibn Malik është vllai i këtij prej babe dhe nane. Edhe ky Bara ibn Malik, si vllai vet, janë edukuar në edukatën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, njerëzit nuk janë krejt të njëjtë. Allahu azza wa jall disa njerëzve, domethënë, i kanë dhënë gjëra të ndryshme të njerëzit. Dikush ka prirje për dituri, dikush ka prirje për të prodhuar diçka, dikush ka prirje për oratori, dikush ka prirje për x gjëra tjera, e dikush që Allah subhanahu wa taala i ka dhënë prirje të del, të lufton dhe të mbron këtë din, të mbron muslimanët në fushën e xhihadit apo në luftën për të qenë fjala e Allahut më e larta dhe fjala atyre që kanë bërë kufër të jetë më e ulta. Prej këtyre, domethënë, që është shquar në këtë fushë është Bara ibn Malik, siç do të kemi rastin inshallah të shohim në pikat shkurta rreth biografisë të këtij sahabi. Edhe ky Bara ibn Malik, domethënë, nga banorët e Medinës, Ansari, ka lind në Medinë, edhe aty, domethënë, fëmijërinë e krejti ka kaluar derisa ka përqafuar Islamin me ardhmën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Edhe, siç tham, është edukuar nën këtë edukat, themi edukat që burimin e ka prej Allahut subhanahu wa taala, që më parë e ka edukuar pejgamberin e vet, Allahu azza wa jall, pastaj ky pejgamber ka edukuar një gjenerat e cila më nuk vjen as gjenerate në histori, nuk përsëritet. E këto janë sahabët. Kush merr, domethënë, nga edukata e këtyre, kush merr nga drita e këtyre dhe reflekton, me të vërtetë edhe për vete ka dobi, edhe bën dobi edhe për tjerët. Thamë se Bara ibn Malik është shquar si një mujahid i denj
në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Edhe kështu që edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lëvdru. Edhe me do hadithe, domethënë e ka veçuar me do veçuri Bara ibn Malik. Derisa ka thënë se ky njeri është prej atyre që Allahu va pranon lutjen. Allah i pranon lutjet krejt, po ky potencim kështu, ky theksim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç kemi përmendur edhe në derse tjera, janë për atyre, domethënë, për atyre njerëzve të cilët vinë mas pejgamberëve, që kur bëjnë lutje, atëherë va pranon Allahu subhanahu wa taala. Domethënë, një shtresë e vlijave me nivel të lartë. Thotë Enes ibn Malik, thotë, shkova një herë, thotë, Bara ibn Malik, të vllai vet, edhe ai këndonte. E i thash, Allahu të ka ndrue këtë me diçka tjetër. Allah alem, do shta e ka pas qëllimin, dhe me thënë se Allahu ka zbrit Kur'anin, me lezu Kur'an është më e mirë se me këtë që i të këndua. Mirë, po dë njëherë, edhe na lezojmë Kur'an, dëgjojmë Kur'an, po dë njëherë dëgjojmë edhe ilahia. Apo? Atëherë Bara ibn Malik i thot: "Atarhabu ala muta ala firashin la wallahi ma kana Allahu liyuharrimani dhalika." A mendon, a frikoj se Allahu do të më merr shpirtin duke qenë shtrat? Jo, thot, vallahi, Allahu nuk ka më privu për kësaj. Nuk do të më privon për kësaj. Se unë jam ai, dhe më thonë, që kur kam dalë në dy luftim, ka pas rastin në dy luftim me ngadhnjë kundër 100 rejtave, dhe më thonë, një nga një kështu kur ka dalë, se betejat në kohët e më parshme kanë qenë, kur kanë dalë dy palë, para se me fillu luftën, i kanë nxjerrë nga 2-3 apo nga 1, të bëjë një dy luftim, pastaj me fillu beteja. Bara ibn Malik në kësi raste i ka mit 100 vetë. Ashtë dhe më thonë ka qenë i prirë në këtë fushë, i dallum. Dhe më thonë shikoni qëfar, dhe më thonë për qëfar trimi bëhet fjalë, qëfar guzimtari, edhe qëfar, dhe më thonë mjeshtër në fushën e vetë. Thotë Enes ibn Malik, kur e kanë dërguar Ebu Musa al-Ash'ari, dhe më thonë, në Basra, ka qenë prej, në mesin e tyre, ka qenë edhe Bara ibn Malik, bashkë me ata që i kanë qunë në Basra, edhe ki, dhe më thonë, Bara ibn Malik, kur s'ka kërkue tjetë udhëheqës. Kur s'ka kërku tjetë udhëheqës, po udhëheqësin ka thonë lejnë dikuj tjetër, a mua, dhe më thonë, çdo herë, mjep një pajisje edhe dalë të luftoj në rrugë të Allahut. Sikur që i ka thonë, thotë, lakini a atini qausi, wa farasi, wa ramhi, wa sejfi. I ka lip 4 gjana. Çdo herë, ki ka thonë, mu me jep një 4 gjana. Mjep një kal, atë, mjep një, dhe më thonë, shtiz, shpat, edhe ato, dhe më thonë, pajisët tjera, mburoja, ato harku, dhe më thonë, këto i kalip çdo herë, Bara ibn Malik. Edhe çdo herë kur e kanë dërgue me një ushtri, kanë pas se çka me pa prej Bara ibn Malik. Dhe më thonë, luftën që e ka zhvilluaj, dhe më thonë, i ka lanë shumë veta pa tekst, shumë veta i ka lanë të habitur dhe gojhapur, çfarë beteje, dhe më thonë, ka zhvilluar. Aq do më thonë ka qenë i ashpër në luftë, sa që do njëherë Omer ibn Khattabi ka thanë, ju ka qu letër komandantave të luftës, ka thanë mbajni ju komandën, veç asë njëherë mos jepni Bara ibn Malik.
komandën mos japni atij. Ella tastamilu al-Bara ibn Malik ala jayshin min juyush al-muslimin fa innahu mahlakatun min al-mahalik. Se ai më bën rraf shkejt. Me lanat, më thonë, shiko muslimant edhe kundra armikut se çfarë mëshire kallzojnë. Apo e kanë pasë Bara ibn Malik është i ashpër kur del mos njef, atë këtë kanë thonë dalën e pak. Mos me lanë shumë se ki ma i rafshan krejt për para që ka i gjenë. Për cilën nga Muhammed ibn Sirini, thot, kur besimtarët, muslimant, kanë mri derit me një kopsht, edhe ja kanë mbyll derën, janë fortifikuati nga mushrikët, ka qenë në rastin kur Musellem el-Kedhabi. Musellem el-Kedhabi ka dalë dhe ka thënë për vete se është pejgamber. Dhe ka përgënjeshtruar pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ka thënë pse pikush e zgjedhë atë pejgamber, edhe unë jam pejgamber, ka improvizue ajeten thojza, apo kinë se pizbritet edhe ati Kur'ani. E atëherë thojnë se Bara ibn Malik atje ka tregue një mjeshtri edhe njëkohësisht edhe guxim të madh. Ato mburojat që i kanë pas kanë qenë të forta. Ka hip mbi atë mburojën edhe ka thonë ngritni, duke qëndruar natë, thotë ngritni lart edhe mbajni me ato majt e shtizave. E më qëni lart, më ka qenë lartësie madhe, vetë s'kanë mujt me hipën, pajisje diçka s'kanë pas. Sahabët kretë që janë, dhe me thënë i takojnë gadishullit arabik, teknikat luftës nuk kanë pas, pajisje jo, taktikat luftës jo, kanë luftu me trimri, nuk kanë pas edhe shumë taktikat luftës. E vetëm janë qatë dhe një hera po edhe hallit mëson çka me ba, ku kanë ardhë, kanë pas qysh me hi atje, ka thonën ta jo mburoja që mburohet për shpatave, ka hip mbi atë, thot, ju mbajni me ato shtizat, në qojnë i lartë, sa të mujni, të këceje, në atë anën tjetër, ta qele derën, për me hije edhe misulmuat. Gjithë të cilën dhe më thonë e kanë ba, edhe paramenoni lartësie madhe, ka këcije Bara ibn Malik, prej atje ka këci poshtë. Qashtu me kanë thënë se i ka thi kam dorën, ashtu ka hi edhe e ka qelë derën, edhe ka luftu, deri sa i ka mitë shumë vete ati, deri sa ka mëritë dera me qelë. E ka qelë derën dhe kanë hi musliman dhe sa i kanë mitë për tjere dhe sa i kanë zonë rabë. E kur e kanë marën, pastaj, kur kanë baru beteja, kur e kanë marë Bara ibn Malik, kanë thonë, mbi 80 plagë ka pasë. Mbi 80 plagë, dhe me thonë, kuptohet, para 14 shekujve, kur s'ka pas kur një farë industri zhvillume, ajri ka qenë shumë ma i pastër, s'ka pas ndotje të ajrit, të ujit, të gjanave, s'ka pas ushqime artificiale, apo njerëzit kanë qenë shumë më të fortë dhe më imun. Kanë bë plaga edhe kanë qëndru. Tash një grithje me bë të mirën mend për ushqimeve artificiale. Për çti sallamave, kretë ushqime dopta, kretë qumsht, dhe me thonë me konservate, me kujt diçka, njerëzit janë dobësu. Atëherë dhe me thonë kanë bë plagat mëdhaja edhe kanë qëndru. Thojnë Busr ibn Ertah i kanë dalë zort jashtë, i ka majt me dorë dhe ka luftu. Sahabët e ri kanë thonë kur kanë ardhur sahabët nga beteja, ka pas raste që dorën kemi mujt me shtin plag. Qash plagat mëdhaja? Kanë ardhur gjallë në Medinë. Edhe ato, më thonë, nuk kanë ditë atëherë s'kanë pas operim, po i kanë gjitë plagat me hekur të skuqur në zjarë. Kanë marrë pjesën e djatë me të majtën, i kanë gjitë edhe me hekur të skuqur i kanë gjitë plagat. Para mendon, më thonë, çfarë metode, me të vërtetë shumë është e vështirë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ash-shifa'u fi thalath." Shërimi është në tre gjana. El-hijametu, wal-asalu, wal-keju. Wa anhaakum anil kej. Ka thonë, shërimi është në tre gjana. Në hijame, apo ilaj ka në hijame, ka shërim. Në mjalt,
Edhe në kej është që kjo me hekur në zjarë s'ku që ban kuqat hekurin, edhe i nxet plagët. Kanë pështu dikush. Mirë po, si? Qëfar brit me urdash me shukën prej asaj? Me ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilin Allah ka dërguar mëshirë për botrat, wa anhaakum anil kay, ju ndalojnë nga kjo. Edhe nëse vdes shahid. Janë do rregulla në xhihad. Kur lufton, më thonë ushtria, pas betejës, këtë plaçka e luftës mirët, e merr emiri një të pestën. Edhe kështu shpërndahet, ju ipët kush kanë luftu. Mirë po, ka një rast veçantë kur një mujahid, një luftar, e zë dikan vetë prej ushtrisë të armikut. Nëse e zë vetë dhe e mbyt. Krejt çka ka i ushtari, i takon veç, s'ka nevojë mja që emirit. Pse se e ka mit veç. A shka mitet në bashkësi, ajo mbledhet plaçka e luftës dhe ipët emirit. Aje ndan. Nëse e ka mbyt një ushtar, e ka mbyt një të armikut veç, ajo i takon atij, veç i takon, domethënë. Men qatala qatilan falahu silbu. Kështu është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kush e mbyt, domethënë, veç dikan prej ushtarëve, atij i takon t'ia merr krejt pajisjet që i ka i ushtari. Mirë, thonë se Bara ibn Malik, duke mbyt kështu vetë, një ka mbledhën sa ku mbledh një ushtri, vetë, një ushtri. E Omer ibn Khattab i ka thonë, më thonë, edhe sahabëve tjerë, prej tyre edhe Ebu Talhas i ka thonë, e Bara ibn Malik ka po shumë, plazh këtë luftës ka po sa një ushtri, dhe më thonë, shumë të imit ka njëtë kështu, se u konë shumë i shkathët. E shofë unë se edhe plashke ati mirë është të bëhat sikur që i bëhat ushtrijës, të ndatë një e pesta se shumë a i vetë, shumë për të kanë. Ajo, para me ndoni dhe me thonë, sa i veçantë ki Bara ibn Malik. Prej, më thonë, ka edhe në mesin e betejave që ka zhvillu Bara ibn Malik, ka edhe prej tyre diçka që edhe dallohen, sa që me të vërtet, në alhamdulillah kemi besim, kemi bindje në këtë fe, në Allahun Azza wa Jall, edhe atë që kanë bërë sahabët, se ka dikush është vështirë edhe me besu se kanë ndodhur këto gjëra të cilët kanë ndodhur në jetën e tyre. Sikur për shembull, historiant, sot secila gjeneratë kur studiojnë historinë, edhe kur arrin në betejën e Motës, nuk ka student që thotë zarë është me besu. Që ka ndodhë? 3.000 ushtarë me 180.000 apo 200.000. është zarë me besue, prej besimtarve, muslimanve ka pas 12 shahida, ata nuk dihet numri sa. 3.000 veta me 200.000 vetë. Qish mi zonë besë këta? Ha? Na elhamdulillah i zonë besë. Pse i zonë besë? Për shka? Se neve na kemi, Allah subhanahu wa taala ka zbrit ajete kuranore. In tansurullaha fala ghaliba lakum. Nëse ju e ndihmoni fenë Allahut, s'ka kush ju mund. Ajet kuranor. A ka dyshim te këtë fjalë Allahut? Edhe na ndodh kjo, i besojmë. In tansurullaha yansurkum. Nëse ju e ndihmoni Allahut, Allah ka më ndihmu juve. Kush mundet me dalë përpara nëse ti ndihmon Allahut? Ti nëse të ndihmon Allahut. Çka ndodhi në Bedër me zbritjen e melekëve? Domethënë, çka ndodhi? Çfarë ndihme çon Allahu, domethënë? Ndodhin këto gjëra. Edhe këto betejë, domethënë edhe këtu te trimëria e Bara ibn Malik janë bërë gjëra të cilat domethënë vallahi mendja është vështirë me besua. Prej tyre është se kur kanë bërë luftë në Persi, ka qenë aty domethënë edhe vllai vet Enes ibn Malik. Janë habit persiant, çaq domethënë këto shumë me pak numër, kur kanë ardhur te persiant kanë pas fortifikata. Persiant kanë ditë taktik luftës, kanë ditë çish më mbrojt për armikut.
Shumë civilizim kanë pas shumë ma shumë se a këta vinë për shkretirës. Dalin, luftojnë në rafsh që ati kush është më i fortë fiton. Ka persiant, jo, persiant, pajisje numër të ushtrisë po, pajisje po, taktik luftës po, fortifikata po. Ku kanë këto, do me thonë sahabët, me qka me depërtue në mesin e këtyre fortifikatave. 2 metër i trash muri. E kanë ardhë, atëherë janë gjitë në për murnet e fortifikatës. Këto kitë mbrejnda, s'kanë dalë jashtë me luftu. Persiant, edhe pse njihen se shumë janë kanë të fort, s'kanë dalë jashtë me luftu. Çka kanë bë? Kanë marrë hekurin e kanë shkri. Kanë marrë ato topat hekurit, mo janë bë skuqur ato. Zinxhira këtë të hekurit i kanë skuqur në zjarr, edhe ja kanë shuar. Vesh mi dëbu, se po hipin nalt, e thojnë një rast janë habit sahabët, kur Enes ibn Malik i ka shku një qase zinxhiri, edhe ju kanë gjitë për trupi. A i zinxhiri dhe me thonë kreti i skuqur, kur e ka pa Bera ibn Malik, subhanallah, dhe kjo e ka kap qatë hekur në skuqur, e ka kap me dorë, që largoje Enes ibn Malik. E kur kanë ra poshtë, kur e kanë pa, ju kanë pa kocit. Ju kanë pa kocit të dora. E thojnë pastaj një muj e ka marrë Khalid ibn Velidi, ai personalisht e ka marrë për sipër shërimin e Bera ibn Malikut. Po ashtu edhe beteja, se jeta e këtij Bera ibn Malik është këtë me beteja. Çdo rast kur flitet për këtë, flitet me beteja. Njifët po ashtu edhe me qatë rastin se kur kanë ardhur dikun që s'munën me deportu, janë armikuj janë kanë të fortifikum, do me thonë sërë, ka thonë më hipni diçka me dënisen edhe më gjujni nga ana tjetër. Nuk e ka mujt me bo gjithë kush këtë. Do me thonë e ka bo kush Bera ibn Malik. Edhe kur i ka thirë, i kanë zitë edhe sahabët, apo i ka thonë ja ashab surët al-Baqara batal e sihr el-jom. Shikoni, perandorit mëdhaja, perandorit e veta i kanë majtën me këshiltar, me çfarë këshiltar? Ketë me sejtë basë. Ketë me, dhe me thonë, që bojnë magji. E tash, surë el-Baqara, surët el-Baqara, a është një që, kër e lexon me një shpi, hik shejtani. Apo? E paramino që ka thërët luft, tash i sulmojnë këto mushrikët, këtë që ka mirën me magjia, me manipulime, me thot, o ju të surës Bekare, do më thënë, o ju muslimant, që e kini mësu surën Bekare dhe zbatoni, sihri zhdukët tash, i nga të luftue. Në thënë, me kësin zitje, i ka thirë Bera ibn Malik sahabët në luftë. Në betejën e Yemamës, në më thanën, Musejlemen e kanë mbytën, është mbyt me shtizën e Vahshijut edhe me shpatën e cilit sahabi e Budugjanës. E dini rastën e Vahshijut, ai që e ka mbyt Hamzën. Mirë po, flitet se ai dhe më thanë ka marrë pasurit madhe. Kër e ka mbyt Hamzën, ka marrë pasurit madhe. Mirë po, muslimanët kohë pas kohë kanë shku veç të bëma të fuqishëm. Nuk kanë këthim më mbrapa, veç të bëma të fuqishëm. Ki ka marrë pasuri edhe të sa herë që janë zgjeru muslimanët, hik prej në qytet, derisa ka ranë sytë e njerëzit, se Vahshiu o mitë të indru vendet. Edhe i kanë thonë, po të shohmi nuk i qetë, pindronë shumë vendbanimet. Thot, unë e kom bo një shert madhë, Vahshiu. Unë e kam bo një shert madhë. Qka, ja kom mitë migjen për nga mberit, së nëse. Ja kom mitë migjen, do me më zanë, ato kom një që kam bojnë. E i thojnë, jo, be, thot, qaj për nga mberi, shumë i më shirëshim ishte. Me a thonë shahadetin, ta falke. Mave, a është e vërtetët? Po, thot, e vërtetët, thuje shahadetin, ta falke. E thojnë se Vahshiu është mështjel, ka shku në Medine,
mur mas muri është msheh derisa kam rritë te xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur kam rri aty e ka pa pejgamberin që tu i kallzu sahabëve ders. Edhe shpejt shka. Tak e thot shahadetin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shpejt se për agon dikush e njohin kusha. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot ati e Vahshiu? Thot po. Ti e qash ka ma kem bit mizin në hud? Thot po. Kallzon thot që shembite. Edhe i kallzon. Veç i thot i e i falur i falur po fillimisht do me thënë mos më del parasire. Do thënë njerëz jemi, apo? E thonë se Vahshiu kur ka shku me ndëgju në ders pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është mshef mas shpinave të sahabëve. Mirë po, në betejën e Yamamës, atëherë i ndodh një rast tjetër e kundërta. Ka qenë shumë më thanë me shtis një shamtar i fort. Edhe e rok, këtina i takon me rok Muselemen Kedhabin, gënjeshtarin. Edhe thot, kur e sheqi e rok edhe e mbyt, thot, unë thot, e kam mbyt njerin më të mirë të konën mushrik, të konën, më thanë, pa besimtar. Tash si musliman jam të mbyt njerin më të keq. Edhe dhe me thanë, këtu në këtë gjuqje dhe me thanë, është godit edhe, po ashtu edhe me shpatën e Ebu Dëgjanës. Kur ka ndodhë ki rasti që e përmenëm me këto betejat që ka të regu suksesin, del në shesh se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka thonë një fjalë për Bara ibn Malik, ju kujton çdo herë ju kujtu sahabëve pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë fjalë për Bara ibn Malik. Çka ka thonë? Ka thonë rubba ash'athin akbar la yu'bahu lahu law aqsama ala Allah la barrahu minhum al-Bara ibn Malik. Thot ka do njerëzi, mund do njerëzit ketë në mezhlis, s'javnon mendjen askush. Është me flokë që ka përdredhura, me i pluhrosur, apo? Janë do këto dhe raste, më thonë, kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur kanë qenë kësi raste, thonë që, më thonë, duaja është, aty njerëzve është pranu ma shpejt. Më thonë, udhtimi e ban njerën që ka përdredhën flokët edhe të pluhroset. E thotë, rubba ash'athin akbar la yu'bahu lahu, s'jamnon menën askush, se të na në zhargonin e popull thënë se bëjnë mall. Apo nuk e zojnë sa është dikush. Megjithatë, te Allahu është diçka tjetër. Thotë lau aqsama ala Allah, me bo beje në Allahun. Me ju lutë Allahu diçka. Thotë le eberrahu. Allahu e thotë, do thonë e ban, sikur që ka thonë ai. E thot prej këtyre që janë kështu, është njëri prej këtyre është thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot Bara ibn Malik. Prej çati njerëzve është Bara ibn Malik. Po ashtu për Bara ibn Malik edhe një cilësi, njihet se ka pas zot mirë. Zot mirë sa që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe njëherë ka ndaluar, ka thonë mjaft se ju bën fitne grave. Sikur që ka ndodhur, thot Anas ibn Malik, thot ka qenë Bara ibn Malik një burr me një zan shumë bukur, shumë zanën e ka shumë bukur, jashtëzakonisht bukur. Edhe ndonjëherë poezia ti ka thonë me melodi, vargjet e ato poetike. Mirë po, duke hecë në udhëtime, kur i ka pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se po vin gratë, i ka thonë Bara ibn Malik, iyyaka wal qawarir, ke kujdes gratë me këtë zanë, na mirë, ndëgjuma ma po vinë gratë, ke kujdes. Thënë, minë njëherë e ka nalë zanë, minë njëherë e ka ndërprej poezien. Se para me dhe me thonë, se qarë zani ka pas a njeri. Po ashtu me një rast, Ubej ibn Kab, e ka taku Bara ibn Malik, Ubej ibn Kab, kemi folë për këtë sahabi,
e ka takue në Ubej ibn Kab, nëse ju kujtohet, me çka ka qenë i dallum? Me leximin e Kuranit. Apo kush do me marr Kur'anin që ka zbrit, shkon te Ubej ibn Kab. Edhe i ka thonë, çfarë po don me hangër? I ka thonë një farë ushqimi me hurma, apo edhe ja ka servue Ubej ibn Kab, derisa është ngop Bera ibn Malik. Pastaj Bera ibn Malik e takon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ja përmend këtë rast. I thot: "Elem ya Bera." Dije o Bera, dije se thot: "Inna al-mar'a idha fa'ala dhalika bi akhihi li wajhi Allah." Nëse dikush e ban me vllahun e vet çështu, i jep i përgatit ushqim. Çështu? Edhe jep derisa të ngopët, e ban këtë për hir të Allahut, la yuridu bi dhalika jazaan wala shukura, as nuk do ta falenderojsh, as ta shpërblesh diçka. Thot ba'ath Allahu ila manzilihi asharatan min al-malaik. Allahu te shtëpia e tij që 10 melek yuqaddisuna Allah wa yuhalliluna, e madhrojnë Allahun, e njësojnë Allahun, njëshmërinë e tij, wa yukabbiruna, edhe bëjnë tekbira, wa yastaghfiruna lahu, edhe kërkojnë për Allahut mi afal gjunat pronarit asaj shtëpisë. Edhe atë e bëjnë, thot, haule, një vit që ashtu e bëjnë. Një vit. Pastaj i shkruat atina një vit ibadet. Edhe ibadetin e këtyre melekve. Sikur e kanë ta bëjnë një ibadet të këtyre melekve. Thot wa haqqa ala Allahi an yutimahum min tayyibatil janna. Edhe atëherë Allahu e merr obligim që të pronon që asaj shtëpie mi dhon për të mirave të xhennetit. Edhe atë në xhennetin khuld, xhennetin e amshush. Edhe një, thot, wa mulkin la yabid, edhe një pasuri e cila kur asnjëherë nuk harxhohet. Inshallah Allah na i bën të mundësh. Po ashtu të ngjashëm me atë hadithin që e përmendëm më parë, edhe kjo është për Bera ibn Malik, thot kem dhaifin mustad'afin dhi tamrejni la yubahu lahu law aqsama ala Allahi la barrahu minhum al-Bera ibn Malik. Thot ka do njerëz që i shohin si të dobët, ju duken në si tjerëve të dobët, megjithatë zemrën e kanë plot iman. Edhe të amrejni, do me thënë, s'kanë, edhe tesha nuk kanë shumë. E këtë tesha t'i ka 2 rroba, edhe të grisura. Nuk javnojnë menën tjerët, mirë po ai nëse betohet në Allahun për diçka, Allahu atë betimin atij ja çon në vend. Apo se na ka doni herë betohemi për me bëu diçka, nuk e bëjmë, s'mujna me emrin me bëu, duhet të agjeru edhe agjerimin se bëjmë. A thojnë, këto njerëz kur janë betu për diçka, Allah s'ja ka quat betimin poshtë, ja ka realizua atë vepër. Ka thonë minhum Bera ibn Malik, prej këtyre është Bera ibn Malik. Këtë hadith e kanë ditë sahabët. Kur kanë dalë luftët, kur kemi pa vështirësinë më të madhe, edhe na këto sahabët kemi shumë më me shtyje, jemi kthit te Bera ibn Malik. O Bera, lutë Allahun se ti je prej ative. Mirë po, çka ka ndodhur? Këto njerëz kur të shohin se kthehen shumë tek këta, nuk s'ju vjen mirë kjo. Nuk ju vjen mirë kështu na dim të mendojnë njerëzit që evlia jam unë. E thojnë na imi kthimi, thon atij lutë Allahun, edhe ai u lut. 3 herë, mas i tham 3 herë, u kthi u lut, ama kësaj lutjes ja shtoi diçka, këto se kanë kërku. Thot o Zot, na i kthet domethën që ti ngadhnjejmë ata edhe bashkë mu me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ah, kjo dita këto, domethën e kanë pas që po fitojnë, ama kjo thot ra shahid. Aq domethën ra shahid. E kështu domethën ka mbaru jeta edhe e këtij sahabit të shquar
Allahu qoftë i kënaqur për këtij sahabi, në vdekjen e tij, do thënë kur ka rënë, do thënë në luftim me Hurmuzin. Hurmuzin do të prej, do thënë persianëve. Edhe ka ra shahid, do të thënë në këtë betejë se ma veç ka qenë shumë edhe i lëndum ki. S'ka qenë për në fillim me lëndime ka pas shumë edhe s'ka mujt me përballue atë dy luftimit, edhe ka ra shahid. Allah qoftë i kënaqur me Beraj ibn Malik, e inshallah neve na bën për atyre që ecim gjurmëve dhe hapave të këtyre njerëzve të shquar, të dalluar nga ana Allahut subhanahu wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.